Përfundimisht, asnjë shqiptar sot nuk ka as më të vogël ndryshim se cila është qeverisja e vendit. Se si është kapur përfyti qeverisja e vendit, se si telekomandohet qeverisja e vendit nga krimi i organizuar dhe nga trafikantët, ka vetëm një zgjidhje. Ka vetëm një shërim shoqëria shqiptare. Ka vetëm një dritë shumë të fortë në fund tunelit. Dhe kjo është pikërisht protesta mbar popullore, në cilin ne sërish do të jemi nesër përpara kuvendit të Shqipërisë, i cili në vend që të jetë kuvendi i popullit, është kthyer në kuvendin e kuislingëve dhe të kusarëve, për treguar edhe një herë që shqiptarët refuzojnë në mënyrë të prerë dhe nuk do pranojnë kurrë për veten e tyre, për fëmijët e tyre, për familjarët e tyre, pra nuk do të pranojnë kurrë të qeverisen nga një qeverisje e kapur, e cila i ka tradhtuar plotësisht, tërësisht qytetarët. Pra gjithë bashku ta ndryshojmë Shqipërinë dhe ta shpëtojmë Shqipërinë sot për ta kthyer përfundimisht Shqipërinë në shtëpinë e shqiptarëve.